Kampionët aktual Golden Eagle Ili pas 4 humbjeve në start të kampionatit i renditën 15 fitore rresht dulje në bën lider, mirë po së fundi në kryendeshën të cilën e zhvilluan në Minatori kundër Trepçës në një ambient fantastik, psuan disfat dhe kështu e humbën edhe leadershipin. Trajneri për Soardër të Trepça Engin Gençoğlu startoi në mënyrë perfekte, pra me dy fitore, fillimisht në poshtë IP-n në Karagaç, ndërsa në Minatore ja shkaktoi humbjen edhe Golden Eagle, dhe definitivisht ishte atmosferë fantastike dhe për t'u lavdruar deri në pikën e fundit, ndërsa kjo fitore e Trepçës ja mundsoi, pra siç e thamë edhe më parë, Prishtinës të rëmbejnë kreun e tabelës pas fitores kundër Ravisit në Mizairisma, ndërsa Ndisha, e cila e hapi xhirën e 20, ishte dueli direkt për t'ju shmangur, pra play-outi, duelin ndërmjet Ponte Prizrenit dhe Vllaznimit, e që ishte definitivisht një ndeshje fantastike dhe që u vendos vetëm pas vazhdimeve. Po, ndeshje fantastike dhe në 13 qershori, në Theran, vetëm 24 orë më vonë, është dashur të zhvillohet edhe klasikja, pra derbi i Dugazinit mes Bashkimit e 5, fatkeqësisht kjo ndeshje u shty për shkak të ftohtit në palestër dhe mos prezencës policisë në sallë, ndeshje kjo e cila u shty për 24 orë më vonë. Pra, me të vërtet, për derisa jemi të folë për profesionalizëm, jemi duke folë për transferimin e lojtarëve të huaj, aq para po derdhen dhe thotë në lojtarë të huaj, trener të huaj, të diskutojmë për të ftohtit në palestër, po më duket një gjë koti dhe është një gjë e cila nuk do në koment. Me të vërtet, më katë ishte që u shtyje kjo ndeshje, pra, tha dhe agoni u shtyje për 24 orë dhe u zhvillua të hënën brëmua, pra, në Raves, pra, në Mizairisma. Adhurues të basketbolit, në vazhdim të shuajmë edhe analizat e detajuara të gjirës e 20 të Prince Cafe Superligës dhe natyrisht edhe blokun special Passion dhe MVP në asist. Vllaznimi mposhti si rivalin direkt në luftë për play-off dhe shmangje nga play-outi Ponte Prizreni në një duel shumë dramatik dhe pas vazhdimeve. Pjesa rregullt do mbyllej 78-78, kurse në fund Kuqezin triumfuan me 91-86. Ishte kjo një ndeshje e mrekullueshme ku Epërsia ndryshoi anën tërë, e rezultati u barazua në 10 raste, kurse Vllaznimi dominoi absolutisht në dy elemente, treshe dhe asistime. Kuqezin të mposhtën Ponten me armën e tyre kryesore, stilin atraktiv të lojës vrapo dhe gjuaj, apo run and gun, duke realizuar 19 treshe nga 40 emtime, me efikasitet fenomenal 47%, kurse në asistime, Gjakovarët ishin gati 4 herë më të mirë me 25 sësh, e Ponte pati vetëm 7. Pa dyshim se heroin brëmjës ishte fundori Jordan Harris i Vllaznimit, që shënoi më shumë si gjysmën e treshëve të ekipit, dhe me shifrën prej 13 pikshave në një ndeshje, hyn në histori të basketbolit të pavarur Kosovar, si basketbolisti me rekordin e 4 më të mirë, të cilin aktualisht e mbajnë ish lejtari Pejës Carlos Morban dhe Kujtim Lepaja, ish lejtari Kolegjit Eurosport me nga 14 treshe të shënuara në pranverën 2009. I treti në gët listë është Elijah Clark i yllit në playoffin e par vjet, me 11 treshe, kurse 13 pikësha i kishin shënuar edhe 3 lojtarë të tjerë deri tash. Ish lojtari Pontës Elliot Cole, Bledar Gjeçaj, legjenda e bashkimit dhe Samir Shaptaovici. Sa i përket rjedhës së lojës, Gjakovarët krijuan epërsi maksimale prej 16 pikë në mesin e qerekut të tretë pas kësaj treshe të Harris dhe depërtimit të Carsonit për shifra 36-52, por nga ky qast nisi superseria e Pontes prej 34-11, falë të cilës në 10 minutat e ashme Prizrenazit këtyen minus 16-in në plus 7. Me depërtimet e Adam Grantit dhe treshen e Janjevës, Ponte nisi një seri të stuhishme, kurse pas treshës së Grantit më pas The Williams bëri riktim fenomenal, duke kaluar në epërsi prej 7 pikve. Megjithatë, drama e vërtet pasoi krejt në fund. Adam Grant fillimisht shënoi treshe për epërsi prej 78-74, por Vllaznimi u përgjigj me treshën fenomenale të Ericit, i cili u faulua dhe realizoi edhe gjuajën e lirë, për të barazuar rezultatin në 78-78. Kështu, ndeshja shkoi në vazhdime.
Për fitoren e Jaguarve në këtë ballavaçim të rëndësishëm, në vazhdime u përkujdesën Jordan Harris me 2-3 sherash dhe Burim Zekiçi, që shënoi më një herë pas tij, duke u shkëput në rezultat dhe siguruar fitoren me rezultat 91-86. Për këtë triumf, komplet pesqja e vllaznimit realizoi pikë dyshifrore, kurse lideri ishte Jordan Harris me 35, prej të cilave 10 ishin nga 13 emtime, me efikasitet të çmendur 76%. 15 pikë shtoi Burim Zekiçi, të gjitha nga 5-3 pikshat, kurse kapiteni Ati Koshi luajti me 13 pikë e 5 kërcime. Kontribut të madh dhan edhe Joy Carson me 12 pikë, kurse Demonte Dodge shkëlqeu me 10 pikë 9 kërcime 7 asiste. Te Ponte u dalluan Adam Grant me 21 pikë 8 kërcime dhe Cameron Williams me 16 pikë, ndërsa double-double prej 14 pikë 10 kërcime pati Gilmore. Pa dyshim, se një natë për t'u arruar e bati Wayne Arnold që shënoi 11 pikë, por me efikasitet katastrofal, pasi qëlloi vetëm 3 herë nga loja në 16 tentime. Javën e ardhshme, vllaznimi në Shanin Ushi pret trepshën e nxehtë, kurse Ponte Prizreni luan si mysafiri Sigal Prishtinës. Në një ambient fantastik në Minatori, Trepça ka triumfuar në Super Derby në Gjiros 20 dhe i Golden Eagle Lyllit me rezultat 69-67 dhe kështu i ndërpreu serin prej 15 fitoreve resht, të cilën kampionët aktuale nisën qen nga 2 tetori i vitit të kaluar. Trepça e nisin ndeshjen për mrekulli me seri fillestare prej 13-1, por Ylli u kundërpërgjigj me seri prej 13-2, duke afruar rezultatin në minimum, me gjitha të vendasit u këndelën dhe me 5 pik resht mbyllën qerekun e parë në favor të vetin me 20-14. Në qerekun e 2, Trepça në 2 raste krijoi epërsi maksimale prej 16 pikëve, që ishte më e larta në ndeshje, fillimisht për 38-22 dhe 41-25, por deri në fund të pjesës së parë, mysafirët u përgjigjen edhe me një seri tjetër të shpejtë, kësaj radhe prej 10-0 për të ngushtuar rezultatin në 41-35, që ishte final i pjesës së parë. Në qerekun e 3, Ylli e përmirësoi lojën dhe fillimisht parazoi rezultatin në 47-47 dhe më pas në këtë treshet e Gzimorinës kaluan në avantaj prej 53-56. Nga ky moment, ndeshja ishte teje dramatike dhe ngushtë. Në vazhdim, rezultati u parazua 4 herë të tjera. Së fundmi pas kësaj dysheje të Rashon Davisit, kur kishin betur vetëm 24 sekonda lojë dhe drama arriti maksimumin. Në sulmin e fundit, përgjithsinë e organizimit të mori Ken Brown, i cili me një asist perfekt në thellësi, ja mundsoi këtë kushtim triumfal Gordonit për 69-67, sepse në 5 sekundat e mbetura Davis tentoi, por nuk realizoi, dhe kështu Trepça shënoi fitoren e 2-3 resht ndaj rivalve direkt dhe të 11-ën sezonale. Pas ndeshjes, trajneri Yllit Adis Beqiragiqi uroi Trepçën për fitore dhe tifozit për atmosferën, duke zbuluar arsyet e disfatës së parë të Yllit pas 15 fitoreve resht. Kemi luajtur mbrojtje të mirë, por kemi probleme në sulm dhe humbëm ndeshjen për pak pikë. Kemi humbur po ashtu shutin e fundit dhe gjuajtjet e lira. Trepça është ndoshta skuadra më e mirë e kësaj lige. Ishte vërtet kënaqësi të luash para të këtyre shikuesve dhe po shpresojmë që edhe në të ardhmen gjithmonë të ketë kështu shikues dhe atmosfera të mira. Në anën tjetër, Engin Gençoglu e vlerësoi lojën e skuadrës duke përsëritur fjalët që i tha një javë më parë në Karagaç. Pas ndeshjes së kaluar ju tha se Trepça është rikthyer fuqishëm. Golden Eagle Ylli erdhi këtu 15-15, por skuadra ime punoi gjatë tërë javës dhe besoi shumë. Ne kemi ditur që ndeshja nuk do të jetë e lehtë, por edhe pse ishim në 16 pikë përsi, bëm disa gabime të thjeshta, por prapë se prapë ne fituam. Po e përsëris prapë se Trepça është rikthyer. Fantastik të Mitrovicasit ishte qendra Andrew Gordon me 22 pikë, 6 kërcime, 2 asistime. Ishte kjo shfaqje e tij e parë mrekullueshme pas një kohe të gjatë, kurse edhe një ndeshje fenomenale pati aloqendra Will Daniels me 15 pikë, 9 kërcime, 3 asistime. Listën Mitrovicase me pikë dyshifrore e mbylli Ken Brown me 13 pikë, 7 asistime, 4 kërcime. Te Ylli më i miri ishte Rashon Davis me 20 pikë, Henrik Shirko shtoi 13, kurse Valon Bunjaku shënoi 12, të gjitha këto nga treshet e shënuara. Gjiron e ardhshme, Trepça udhëton në Shanin Ushi për të përballur me vllaznimin, ndërsa Golden Eagle Ylli e pret në shtëpi Bashkimin.
dramën e derbit të Dukagjinit e fitoi bashkimi kundër Pejës me rezultat të ngushtë 76-72. Ndisha që është dashur të zhvillohet të dielën, por për shkak të ftohtit dhe mos prezencës e policisë në palestër, u shtye për 24 orë dhe u zhvillua në Mizairisma në Rahovec. Edhe pse Peja nisi më mirë takimin dhe krijoje përsi prej 9 pikave, në vazhdim bashkimi nëpërmjet 3 treshëve rresht të Niksonit u rikthye në lojë duke rrëmbyer edhe përsi në parë në ndeshje. Loja në vazhdim ishte plotësisht e niveluar, kurse drama e arriti maksimumin në minutën e fundit. Umi pik me treshe barazoi për 69 me 69 rezultatin kur kishin mbetur edhe 62 sekunda. Por përgjigja erdhi nga Diane Graf, i cili shënoi dhe u faulua duke qelluar dhe gjuajtjen e lirë, kurse Fisni Krugova me gjuajtjet e lira e vendosi fituesin e kësaj përballjeje. Të shkëlqyeshëm në këtë fitore ishin qendra Samuels me double-double prej 18 pikëve e 10 kërcimeve, duke i shtuar dhe 3 blokada dhe Lek Ndrejaj me 16 pike 11 kërcime. Fisni Krugova si mungoi një kërcim për të shifruar në dy fesh, dhe duelin e mbylli me 17 pike në kërcime, kurse Prentis Nixon kontriboi me 15 pike prej tyre 4 treshe. Për Pejën u dallua dhe me Kjeri Umi pik me 21 pike prej tyre 5 treshe, duke i shtuar dhe 6 kërcime e 5 asistime, ndërsa Arti Hajdari shtoi 12 pike 5 kërcime. Duhet theksuar se lojtari kryesor i Pejës Rodney Purvis në këtë ndeshje nuk e realizoi asnjë pikë të vetme. Është kjo disfata e dytë rresht dhe e katërta në 5 takimet e fundit për Pejën, kurse bashkimi e regjistroi fitore në nënsi vjet. Sigal Prishtina me lehtësi mposhti Rahovecin me rezultat të thellë 82-48 në një ndeshje që e kontrolloi që nga fillimi deri në fund. Bardhë e Kaltrit nuk e lejuan asnjë lloj befasie, ku në qerekun e parë vrishtarët e ndalën në 8 pikë e veti realizuan 24 për të vazhduar gradualisht duke u shkëputur në rezultat deri në fund. E bërësia më e thellë në këtë ndeshje ishte deri në plus 38, ku rezultati ishte 72-34 në favor të kryeqytetasve në qerekun e katërt, kurse deri në fund Rahovesi nuk arriti të bëjë asgjë më shumë se të e shkrijë në 34 këtë avantazh për rezultatin final 48-82. Lojtari më i dalluar te Prishtina ishte Brooks de Bishop, që ndeshjen e mbylli me dy shifror në dyfish prej 12 pikëve dhe 10 kërcimeve, ndërsa kosha shënuesi më i mirë ishte Dustin Thomas me 16 pikë, 6 kërcime e 4 asistime. Nga 13 pikë i shtuan Booth, Cash dhe kapiteni Tardan Berisha, ku ky i fundit kontriboi edhe me 5 asistime e 3 kërcime, ndërsa me pikë dy shifrore luajti edhe Derek Wilson, që i pati 11 pikë e 5 asistime. Në anën tjetër të Rahovecit më të dalluarit ishën Edmond Kryesiu dhe Gray Blackstone, ku që të dy ndeshën e mbyllën me nga 11 pikë, ndërsa performansa e lojtarëve të tjerë me të vërtet la për të dëshiruar. Me këtë fitore, Sigal Prishtina rrëmbeu kreun e tabelës pas disfatës së Golden Eagle-ullit nga Trepça, ndërsa Bardhë e Kaltrit për shkak të kushdallimit më të mirë janë në pozitën e parë, edhe pse i kanë pikët e barabarta me kampionët aktual, kurse Rahoveci e regjistroi edhe humbjen e 18 këtë sezon. Playmakeri më i mirë këtë javë shpallët Adam Grant i Ponte Prizrenit, i cili përkundër disfatës pati lojtë mrekullueshme dhe ishte organizatori më i mirë me 21 pikë, prej tyre 5 treshe, duke shtuar 8 kërcime, 3 asistime, pa e humbur asnjë top të vetëm. Me efikasitet të shkëlqyeshëm nga loja, duke qelluar 2 nga 3 tentimet për dyshe dhe 5 treshe nga 8 tentime, ai meritoi indeksin e shkëlqyeshëm prej plus 22 më të lartin për një playmaker këtë javë. Fundori më i mirë realizuesi i xhiros shpallët Jordan Harris i Vllaznimit, i cili hyri në histori të basketbollit kosovar me 10 treshet e tij, por fitoren shumë të rëndësishme kundër rivalit direkt Pontes. Harris e mbylli lojën me 35 pikë dhe sikur se tham shënoi 10 treshe nga 13 tentime, që është një efikasitet i hatashëm prej 76%, duke shtuar edhe 6 asistime 4 kërcime, edhe për këtë lojë fenomenale, meritoi indeksin kozmik prej plus 37. Pas një kohë gjatë në pashën e javës na kthehet Burim Zekiqi si alo më i mirë. Burim Zekiqi ishte fantastik dhe i pandalshëm në fitoren e Vllaznimit ndaj Ponte Prizrenit, duke shënuar 15 pikë dhe gjitha erdhën nga 5 treshe. Kurse është interesant se nuk pati asnjë tentim për 2 apo nga gjuajtjet e lira. Burimi gjithashtu shtoi nga 2 kërcime asistime topat vjedhur pa e humbur asnjë, edhe me këtë meritoi epitetin Alus më të mirë të Xhiros 20. Në pozitën e alu qendrës, dominimin e vazhdon i Porsa Ardhurit e Trepça,
Will Daniels. Pas shfaqjes fantastike kundër PS, Daniels shkëlqeu edhe në derbi kundër Yllit, ku për pak nuk realizoi double-double, dhe ndeshjen e mbylli me 15 pike 9 kërcime, duke shtuar 3 asistime 2 topa të vjedhur, dhe për këtë u notua me indeksin prej plus 21. Dhe në pozitën e qendrës Theo, pas një kohë gogjat gjatë në kthe giganti Trepqës, Andrew Gordon. Gordoni ishte fantastik kundër Yllit dhe dominoi absolutisht duke qenë gati perfekt nga loja, pasi shënoi 9 nga 10 tentimet për 2 pikë, duke përfshi edhe ngulitjen triumfale në sekondat e fundit dhe me efikasitet prej 90% nga loja, ishte i jashtëzakonshëm. Gordoni ishte gati perfekt edhe nga gjuajtjet e lira pasi realizoi 4 nga 5 tentimet, ndërsa shtoi edhe 6 kërcime, 2 asistime dhe shpërndau 3 blokada për indeksin fenomenal prej plus 28. Adhruz të basketbolit këte javë, pa asnjë dilemë fare, MVP shpallët Jordan Harris i Vllaznimit, i cili me 10 treshet e tij hyri në histori. Harris futet në mesin e top 5 snajperistave më të mirë për 3 pikë të gjitha kohëve, pas Carlos Morbanit, ish lojtarit PES dhe Kujtim Lepajës, ish lojtarit të kolegjit Eurosport, që në pranverën e 2009-ës kishin shënuar secili nga 14 treshe në një ndeshje. Vendin e tretë mban Elijah Clark i Yllit me 11 sosh, kurse nga 10 tre pikësha tashmë kanë shënuar Samir Shaptovici, Bledar Gjeqaj dhe së fundmi Harris. Për të bërë këte, Harrisit i mjaftuan 13 tentime me një efikasitet fenomenal prej 76%, edhe saj përket kësaj është largë më i miri. Veç 35 pikve, Jordan Harris pati edhe 6 asistime 4 kërcime, edhe me indeksin fenomenal prej plus 37, e fiton epitetin e MVP së javës në asistë.